Ndryshimin e pankinë e ekipit parë të Vllaznisë nga dita sotme në postin e zëvendës trajnerit nuk do jetë Mölvin Beqiri, por një tjetër emër i njohur i futbollit Shkodran, Safet Osia. Një ndryshim ky i detyrueshëm nga që, siç dihet, Beqiri para pak ditësh u emëruar në postin e trajnerit kombëtares U17 dhe si i tillë nuk i lejohet punësimi njëkohësisht edhe te klubi Vllaznia. Për këtë arsye, drejtuesit e klubit në bashkëpunim dhe me trajnerin Hasan Lika kanë vendosur që në vend të tij të emërohet Safet Osia, një emër shumë i njohur i futbollit Shkodran. Osia kishte disa kohë që ishte shkëputur nga trajnimi, ndonse në këtë post pa punuar për disa muaj edhe para 5 vitesh. Ky ndryshim në pankinën në Kuqe Bluve është bërë i ditur nga vetë klubi Shkodran përmes faqes së tij zyrtare, teksa i ka uruar sukses atij, detyrën e re dhe gjithë së bashku për të punuar për të çuar Vllaznin në Superligë. Ish mesfushori njihet edhe për kontributin e tij të madh në ekipin Shkodran në vitet teksa ka luajtur për 12 sezone, më të duke fituar edhe trofe, ashtu siç është shpallur kampion edhe me ekipin Elbasanit. Ose është një emër shumë i nderuar dhe padyshim që emri i tij si trener tek Vllaznia do jetë një vlerë më shumë për skuadrën edhe për futbollistët, sepse do të kenë se çfarë të mësojnë prej tij. Ekipi po kalon momente të mira në kampionat, teksa kryeson renditjen e kategorisë së parë dhe konsiderohet pretendent kryesor për rikthim në Superligë. Osia bashkë me kolegët e tij Likën dhe Lekiqin do japin kontributin e tyre për realizimin e këtij objektivi. Ai ka nisur stërvitjen me ekipin që pasdites së martës duke nisur përgatitjet për sfidën e fundjavës me Beslidhin në Shkodër.